Por në zirë ishte dhe Beogradi, zotë Andoni, dhe Vuçi që shfrytëzoi më së miri fushatën që në zgjedhjet që u ripërsëritën në Beograd. Serbia dhe Serbët votuan për të mos e njohur Kosovën dhe pro-Rusisë. Ani Bashkimi Evropian nuk e shek këtë? Jo, Bashkimi Evropian e shikon shumë mirë, por ky është një nga problemet shumë të mëdha që ka zoti Kurti dhe me të drejtë tha një moment që në qoftë se do ishim Serbin nga ekuacioni. Çdo të thotë, Serbia mbahet si zgjidhse e problemeve të Ballkanit dhe Bashkimi Evropian më shumë i duhet me politikat e veta të zbusi Beogradin, se sa normalisht ta penalizoje atë. Zoti Kurti e di shumë mirë që është përballë se situatë.